Bien, bien. Letër vetes. E mor Juldeta. Pas dy ditësh do jesh njëri nga specjet në thojza e laboratorit në thojza më të famshëm në Shqipëri. Aty do gjesh dhe do bashkëtosh me specie në thojza emocionale, agresive, ignorante, të pa besa, të formuara dhe totalisht të shformuara. Sa bukur, do knaqesh. Mos haro, çdo gjë fillon aty, zhvillohet aty dhe mbaron aty. Kështu që bëj çat bësh, thjesht shijoje dhe ruaje veten, ruaje në një dollap të madh të trurit tënd si përvojën më unike të jetës tënde. Jetoje. Pjesë. Mos çaj kot dhe për çdo gjë. Me pak fjalë, mos u viktimizo. Qëndro si burrat.